A do të jepje votë ndonjëherë po të ishe deputet Zonjës Osmani? Jo, votat. Veç mandja me të shkue, do më thonën, është gabimi trashanik që mundet me bo njëri. Po në politikë dhe ndodhen gjërat, nuk janë të Si cimentuara, zot që, Berisha. megjithatë unë asnjëherë nuk jem bon politikon i Kosovës, për që ata edhe e kom problem. Domethënë, unë mirë me politikë që 25 vjet, po politikon i Kosovës nuk jem bon. Sepse unë nuk figurativisht nuk e vepruar, ta them ashtu, si levrek në politikë. Jo, pa kurrizohen asnjë, unë edhe kudo që kam qenën. Unë kam qenë zafiri, domethënë, unë nëse më konë PDK, unë se kom ndrua emnin, ose me nismën që kom bashkëpanu, ose tash në fund që ishe në garë me Ramushin, unë si zafir kom shku, unë edhe kur jem konë deputeti PDK-s, kur është shpallë pavarësia Kosovës, kush e mon mend, se këta të ri se mon mend, unë atëherë për shembull kom pas qëndrime që mos më konë koalicion me LDK-n edhe nuk kom pas votu presidentin e LDK-s, edhe pse jemi konë koalicion, ka pas marrëveshje edhe o shprit prej atij koalicioni. Zoti Fatmir Sedijo, ishte edhe 18 vetore i koalicionit parë midis PDK-s dhe LDK-s. Po mirë, ai ka qenë koalicion për Kosovën, pavarësisht se unë i kum pas ato qëndrime që i kum pas, unë mendoj se ai koalicioni e ka vletën, sepse Kosova e ka bon atë kapërcimin e madh nga një status quo që ishte krijuar pas luftës në Kosovë, një hap historik, domethënë, drejt shpalljes pavarësisë dhe krijimin e institucioneve pavarura, mbi të cilat tash ky shtet domethënë është ecë përpara edhe pse viteve të fundit ka stagnu. Pastaj vetë domethënë konstrukti ligjor në Kosovë domethënë nuk të lejon me pasën domethënë qeverinë një partijake. Edhe nëse që është mirë për demokracinë. Edhe Albini nëse i ka fitu 51 me 4-5 parti minore mranda, po bindet që sido që të jetë në fund prap duhet me pas kompromis. Domethënë vetë përsëris kushtetuta dhe ligjet e Kosovës, domethënë me kohë e kanë menu që ky vend nuk duhet të rrjedhen nga. Ju nuk po e shihni Zonjën Osmani presidente. Shqo, gjithçka është e mundshme sepse jetojmë në Kosovë, mirë po përsëris zgjedhja Vjosa Osmanit nuk që i bën nder shumë Kosovës.